се зилот влазни? Влазни не зилот спори се всеш ни клуби мал, ме ти фаз шум мир ела шум зилот, кто я хам рейдом вам прикал дита е порчен кто. Ям ди шум мир, еле е ди чеш ни клуб ме тради шум мове, еле шпресой да ме тон че тари ктем титулен пас шум мите што те шкодра, прандай кьо ш нјар свипсе кам оро рум кто. Ка че не птир те леш пресинен скуадер ку ке бер мир? Normalisht ka qenë e vështirë sepse kam kaluar 7 ditë atje, mirë po e ndjeva se kisha nevojë për një aventurë të re, edhe mendoja se zgjedhja më e mirë ishte Shkodra, prandaj nuk mendoj se do të jetë edhe e vështirë të ambientohem këtu te Shkodra. Sa ka ndikuar pranimja e trajnimit joca tek vllaznia, një trajnim që keni pasur edhe tek Prishtina? Po, normalisht ka ndikuar shumë sepse unë me Josën kam bënu thuajse 2 vite tek Prishtina dhe kemi kaluar një kohë shumë mirë, mirë po ato që e lëm gjysë tek Prishtina, shpresoj ta vazhdojmë këtu te Shkodra. Çfarë përshtypjet e para për ambientin në Shkodër? Të drejtën jam ndjer shumë mirë, nuk po ndjej mungesën e asgjë sepse më kanë pritur shumë mirë. Bashkëtorët janë shumë të sjellshëm, po kalojmë çaste të mira, shpresoj të vazhdojmë kështu me grupin. Deputimi juaj me panelin Vllaznis më një herë në Kupën e Evropës ndaj Universitetit të Krajovës. Mundet Vllaznia që kaloj turin? Normalisht një ndeshë shumë e fështirë në letër, mirë po ne besojmë të këtë grupë, të këtë kualitet, sepse kemi kualitet, edhe shpresoj dhe me thonë që ta rrim të kalojmë këto, edhe pëse normalisht ndoshta kundërshtore është favorit në letër. Që të në përtypjet për tifozit e vllaznisë? Nuk i keni para akoma, por besoj që edhe për shmërit e tifozit ndaj bërsh një akujtë në ma? Normalisht, të drejtën kam morë shumë mesazhe nga tifozit edhe kam po se kush për vllaznin do të thonë është nder, është këndari, edhe për mua është një ndjenjë veçantë. Shpresoj të rikthehem do të thonë këtyre tifozëve me rezultate sa më të mira si në Europë, pastaj edhe në kampionat. Vini tek Vllaznia pas 2 viteve që ka fituar kupën, por tifozët duan titullin kampion. Është i arritur? Të drejtën dëshira ime më e madhe është të shpallim kampion. Sepse 2 vite radhës e ka fituar domethënë këtë titull Vllaznia dhe shpresoj që ky vit jetë viti i Vllaznisë edhe të ta rikthejmë titullin pas shumë vitesh tek Vllaznia sepse e meritojmë me gjithë këta tifozë me këtë kryesi me këtë grup lojtarë që kemi besoj shumë që do arrijmë të fitojmë titullin. Ta rikthejmë. Falënderit juve.